Ermal, ka disa bashkëpunime edhe me artistë të tjerë që janë Gjiko, Lumi, Lidre. Si na tregon raportet që ke me ta edhe si mendon se është shoqëria në ditët e sotme si koncept? Po, na kemi shoqëni tash 10 vite, që edhe nëse shihemi për një kohë gjatë, se jemi gjithë të angazhum me punë tona, me jetën tonë. Kur do që shihemi, vazhdo në muhabeti njëjtë aty ku e kemi lanë. Dhe me thonë, kemi raporte shumë mira, janë shumë kolegial, që të tretë që i përmene, ashtu Big Bingu, vllai Gjikës, edhe gjithmonë është knasësi kur bashkëpunojmë. Na është ashtë ka një kohë pa bashkëpunu, po bashkëpunimet i kena shumë spontane. Për shembull, jemi tu nejtë kafe dhe na lidhë një ide, him studio, nuk është që punoj me plan, me strategji, me etjere, etjere. Gjithmonë i kena pas bashkëpunimet shumë spontane. Po sa është e vështirë, ndoshta që të mbajë një shoqëri në estradë, apo... është pak e vështirë, me thonë drejtën, ka gjelozi. Unë e qmoj gjelozinë profesionale, kuptimin që dikush është i mirë, letë bojë me dhonë i mirë, po asë njëherë me i gjugur gjatë rrugës, gjatë udhëtimit kolegut ose kolegës, po me këta persona që i përme, për një me kemi një raport shumë mirë. Asë njëherë... Nështë edhe stili jam është ndryshe, unë nuk kënoj hip-hop, nuk jem si konkurent, po e plotësojmë janë i tjetërin. Po, do me thënë ti ju përshtohatesh edhe për qatë arsien, nështë ta nuk e pasë gur gjatë rrugës? Jo, na jemi edhe këshilu njëtë shumë njani me tjetërin, më shamull për tarnën, për jetën, për shumë sene private. Unë i qmoj që të tretë, i edhe janë profesional, edhe se cili ka korë sukses në drejtimin e vetë.